Atëherë, me vot, unë mendoj që me protesta, unë nuk mendoj që ai do ikë. Nuk ikën, nuk e shkundin në pushtetin e majorancës protestat. Po protestat e shkundin nëse ke 10 fishin apo 20 fishin e i ke masive. Me kaq njerëz me kaq frym, unë nuk mendoj që ndryshimi i qeverisë vjen me bazë protestat. Protestat duan kaos, shkak, kaos, po mbi të gjitha duan frym, e tha edhe kolegu. Unë mendoj që kjo frym nuk është, për derisa ne nuk arrim të mbushim kaq shumë sheshet dhe të bindim çdo njeri që është jashtë politikës, qoftë edhe atë që thamë për para shoqërinë civile, që të dali. Që të dali dhe të mbështesë. Unë kujtoj vetëm protestën e filluar në vitin 2011 në Maqedoni, shkak ishte vrasja e një opozitari, një qytetari, nga forcat e gardës e policisë maqedonase, dhe një ditë më pas, lideri i opozitës, Zoran Zaev, nxori përgjimet ku implikohej edhe kryeministri, edhe ministria e brendshme, të cilat kërkonin të fshihen ngjarja e vërtet, vrasja e këtij trio. Të nesëm, përmes rrjeteve sociale, shoqëria civile vetë, pa parti, fillon, sigurisht ishin 2000 në fillim, u bën 5000, pushtuan. Por pushtuan sheshtin e Maqedonisë dhe arriti deri në atë pikë, sigurisht dilnin më pas edhe përgjime të tjera ku implikonin kryetarin e Shikut, ministrat të tjerë, antarët të kabinetit, po u arrit përmes kësaj fryme që në kundërshtim ose në dallim nga protestat tona që nga e 7 korrikut që përmendet ju, u zvogluan, atje filluan dhe u rritën në vazhdimësi derisa nuk kishte asnjë rrugë tjetër dhe ndodhi ajo që ndodhi në Maqedoni. Në Maqedoni. Kjo unë mendoj që nuk ka një frym të tillë në Shqipëri, edhe një frym të tillë në Shqipëri që ka shumë shkaqe, por unë kam ndër të tjera një shkak që është deri në kufit e absurdit. Pra ti thua, opozita jon, a mund të bëj atë që bëri që ndodhi në Maqedoninë e Veriut apo nuk e shef frymën? Unë nuk e shoh frymën që mund ta bëj, sepse ka plot shkaqe që opozita ta ketë të frymën, po nuk ka. Nuk ka edhe për një arsye të thjeshtë tani, duhet ta pranojmë që ne kemi liderin e opozitës faktike, zotin Berisha, të shpallur në ngada. Unë mendoj që kjo është një pengesë e jashtëzakonshme dhe unë mund të them që është e vetmja pengesë. Përveç tjerave që ka dhe ndërheqin, ka ardhur, ka ikur, është 30 vjetë në politikë, por unë e shoh pengesë. Dhe kjo sjell atë që është mungesa e frymës për një protest. Për një protest.